unë Ervin Koçi ndajm disa detaje se si funksionon në këtë moment Ervin. Së pari dua të kujtojmë pak afatin e shtyrë të punës së këtij komisioni, edhe sa kohë ka deri në përfundim. Komisioni i morë për dy koncesionet në shëndetësia të përçekapin dhe sterilizimin është drejt përfundimit të afatit të vendosur nga seanca plenare të rivendosur, mund të themi, pasi afati i parë skadoi dhe ju dha më shumë kohë deri në datën 22 tetor dhe jemi në limitet, mund të themi, të kohës së përcaktuar nga ana e seancës plenare për të shtuar veprimtarinë. Nga ky komision i posaçëm hetimor, i cili për hir të vërtetës deri më sot nuk është se ka zhvilluar në një mu themi hetim të qëndësishëm parlamentar për shkak se pjesa më madhe e mbledhjeve të zhvilluara kanë qenë të karakterizuara nga debati politik dhe jo mund themi nga konstruktiviteti për të vijuar hetimin parlamentar. Kjo është vërejtur dhe gjatë se jave ku janë zhvilluar tre mbledhje të tilla të komisionit i morë, të cilat më shumë kanë pasur debate akuza se sa mund themi kanë zhvilluar seanca dëgjimore me dëshmitarë të thirrur, të cilët pjesa më madhe tyre kanë kaluar në pak minuta në një mbledhje të cila ka qenë vetëm nga ana e deputetëve të majorancës. Dhe për rëdhoi duket si kjo kërkesë e depozituar sot nga kryetare e këtij komisioni, nga zonja Albana Vokshi, duket si një terren i shtruar për të hedhur një kërkesë tjetër drejtuar seancës plenare për të marrë më shumë kohë, pasi në kaq pak ditë sa ka mbetur, edhe sikur të jetë vullneti i majorancës për të ndryshuar drejtimin apo zëvendës kryetarin e këtij komisioni, sërish nuk do të mjaftonte për të, më themi, çuar deri në fund hetimin parlamentar, pasi gjasat janë që palet të mos arrinë një produkt konkret. Ideja është që nëse zëvendësohet zotin Dreca dhe nëse merren masa më pas edhe për gjashtë antarët e tjerë deputetët socialistë, për cilat zonja Vokshi thotë që është ndjerë edhe e provokuar sa ka mbledhja e një komisioni hetimor të kërkuar nga demokratët, nis pa praninë e demokratëve dhe drejtohet nga zotin Dreca. Por gjithsesi, nëse zotin Dreca zëvendësohet, kjo do thotë që automatikisht do të kërkohet më shumë kohë për atë që e pason në këtë detyrë si nën kryetari i komisionit dhe automatikisht mund të kemi një shtyrje të punës së këtij komisioni? Varet, do të marrë komplet gjerën analizë, nëse do ndryshohet apo jo, nëse ka vullnet për të ndryshuar më pas mbete për të parë se kush do të jetë zëvendës kryetari që mund të emërohet nga ana e majorancës. Nëse është një nga antarët e tjerë të komisionit, sigurisht që puna mund të vijojë, mund të themi, me ritme të shpejta, pasi është i njohur me veprimtarinë e komisionit hetimor. Por në rast se shkon një emër tjetër i cili nuk ka qenë pjesë e këtij komisioni hetimor, automatikisht aty mund të lindë drejta për të kërkuar kohë për të u njohur me veprimtarinë e punës së komisionit deri në momentin që mund të emërohet. Pra jemi duke folur për një rast hipotetik, në rast se kjo kërkesë do merret përbas nga ana e shumicës. Për rëdhoi, nëse do të keni ndryshim të zëvendës kryetarit, logjikisht do të kërkohet më shumë kohë për të mdhemi vijuar punën në këtë komision hetimor, i cili ka mbetur rreth 10 ditë të tillë, pak më shumë, për të mdhemi ushtruar të gjithë veprimtarinë hetimore ose për të përmbyllur, për të hartuar raportin, për të përcjellë seancës plenare. Pasi në të kundërt, rregulluar kuvendi thotë, nëse përfundon afati një komisioni, aty nuk mund të shtyhet nëse shkohet në afatet fundore.